Në një fshat të vogël buzë pyllit, jetonte një vajzë me sy si qielli pas shiut dhe me flokë që shkëlqenin si rrezet e mëngjesit. Ajo quhej Kaltra. Kaltra ishte e njohur në të gjithë fshatin për kuriozitetin e saj të madh. Çdo mëngjes ajo pyeste gjyshen: Gjysho, pse zogjtë nuk bien nga qielli kur fluturojnë? Gjysho, pse hëna ndonjëherë duket si banane e ndonjëherë si top i plotë? Dhe gjyshja qeshte: Ah, Kaltra ime, ti ke më shumë pyetje se yje ka në qiell. Një mëngjes, ndërsa luante pranë një përrua, Kaltra vuri re diçka të çuditshme. Një flutur blu që ndriçonte si një copë qielli e gjallë. Ajo nuk kishte parë kurrë një flutur të tillë. Flutura qëndroi pezull mbi ujë. Pastaj foli me një zë të hollë si këmbanat e erës. Kaltra, më në fund të gjeta. Na duhet ndihma jote. Sytë e Kaltrës u bënë sa dy toptha, ti. Flet? Sigurisht. Unë jam Lumi, mbrojtësja e mbretërisë së ngjyrave. Diçka e tmerrshme ka ndodhur. Dikush ka vjedhur ngjyrën e yllit të madh. Dhe bota po bëhet gri. Kaltra vështroi përreth. Bari dukej më i zbehtë, lulet kishin humbur shkëlqimin. Edhe përrua nuk ndriçonte më si më parë. Pa menduar dy herë, ajo tha. Unë do të vij me ty duhet ta shpëtojmë ngjyrën. Flutura rrahu krahët tre herë. Dhe një rreth drite blu u krijua mbi përrua. Shkel mbi rreth, i tha Lumi. Kaltra u ndje si të rrëshqiste në ajër një fllad i butë, disa shkëndija që ndizeshin e fikeshin dhe. U gjend në një vend magjik. Qielli ishte si një ylber i pafund. Rrugët ishin të bëra nga copa xhami me ngjyra, ndërsa pemët kishin gjethe të arta, rozë e portokalli. Mirë se erdhe në mbretërinë e ngjyrave, Kaltra. Tha Lumi. Por bukuria kishte filluar të zbehej. Një re gri që përhapej ngadalë e mbulonte qiellin. Kjo është vepra e zonës së hijeve, tha Lumi. Ajo urren dritën, ngjyrat dhe buzëqeshjet. E ka fshehur ngjyrën e yllit në zemrën e pyllit të zi. Vetëm një njeri me zemër kurioze e të pastër mund ta gjejë. Kaltra u mbush me guxim. Atëherë duhet të nxitim. Qyteti i verdhë i gëzimit. Vendndalesa e parë ishte qyteti i verdhë, ku gjithçka rrezatonte dritë e nxehtë si dielli. Banorët ishin bletëzotë të qeshura që këndonin këngë të lumtura dhe sillnin mjaltë të artë. Por diçka nuk shkonte, bletët nuk po këndonin më. Një bletë e vogël u afrua dhe tha, Kemi humbur notat tona. Pa ngjyrën e verdhë të fortë, këngët tona janë zbehur. Kaltra mendoi pak. Ajo mori një gjethe nga pema më e artë e vendosi në dritë dhe këndoi me zë të butë, Dielli ndriçon, ngjyra lulëzon, zemra gëzon. Papritur gjethet nisën të ndriçonin dhe një valë e artë përfshiu qytetin. Bletët filluan të këndonin përsëri, dhe t'i dhuronin Kaltrës amforën e dritës së gëzimit. Mbaje, i thanë. Do të ndihmojë të shohësh rrugën në errësirë. Më tej, Kaltra dhe Lumi hynë në një pyll të dendur, ku çdo gjethe pëshpëriste fjalë të çuditshme. Mos ec përpara. Kthehu pas. Janë gjethe magjike, shpjegoi Lumi. Testojnë guximin e udhëtarëve. Kaltra shtrëngoi duart. Unë s'kam frikë. Por sa më thellë hynin, aq më errët bëhej pylli. Dëgjoheshin fishkëllima, hije që lëviznin. Derisa përpara tyre doli një ari i madh smerald. Kush guxon të hyjë në territorin tim? Unë jam Kaltra. Po kërkoj ngjyrën e yllit. Ju lutem, më lini të kaloj. Ariu e shikoi gjatë. Vetëm ata që dinë të dëgjojnë mund të kalojnë, tha ai. A dëgjon natyrën? Kaltra mbylli sytë dhe dëgjoi. Cicërimat e zogjve, rënkimin e erës, rrahjen e krahëve të fluturës pranë saj. Po, e dëgjoj. Dhe ajo më flet për dritë, jo për frikë. Ariu buzëqeshi, u kthye në një dritë të gjelbër dhe u zhduk, duke i lënë pas një fletë smerald që shëron çdo plagë. Ata mbërritën në një liqen të kaltër, aq të thellë sa dukej sikur mban qiellin brenda vetes. Por mbi ujë notonin lot të vogla kristali. Këtu vijnë të gjitha ndjenjat e harruara, shpjegoi Lumi. Nëse dikush e humbet shpresën, ajo bie në këtë liqen. Në mes të liqenit qëndronte një vajzë e vogël prej akulli që qante. Kush je ti? E pyeti Kaltra. Jam hija e trishtimit. Dikur isha ngjyra blu e lumturisë. Por kur njerëzit harruan të besojnë, unë u shndërrova në akull. Kaltra u afrua dhe i dha dorën, mos u trishto. Do të të kujtoj pse ekziston. Për të kujtuar se pas çdo loti lind një ylber. Një rreze dritë u shpërnda dhe liqeni mori ngjyrë të thellë blu. Vajza e akullt u kthye në zanë me fustan prej yjesh, dhe i dhuroi Kaltrës një pikëz blu nga zemra e liqenit. Pas shumë udhëtimesh, Kaltra mbërriti në pyllin e zi, ku nuk kishte asnjë ngjyrë. Zonja e hijeve e priti mbi një fron prej tymi. Pra, ti je vajza që guxoi të kalojë kufijtë e ngjyrave? Unë dua t'i rikthej botës dritën, tha Kaltra me zë të fortë. Por pse? Errësira është e qetë. Askush s'pyet, askush s'mëson, askush nuk gabon këtu. Kaltra e shikoi drejt e në sy. Po, por askush as nuk qesh, nuk ëndërron, nuk dashuron. Pa ngjyra bota nuk jeton. Zonja e hijeve u zemërua dhe dërgoi re të zeza që e mbështollën vajzën. Por Kaltra nxori amforën e dritës, fletën smerald dhe pikëzën blu. Kur i bashkoi, ato u shndërruan në një yll shumëngjyrësh që ndriçoi gjithë pyllin. Reja u tret dhe zonja e hijeve u kthye në formën e saj të vërtetë. Një grua e mirë që dikur kishte humbur dritën e zemrës. Faleminderit, Kaltra. Ti më kujtove pse ekziston drita. Kur gjithçka u ndriçua përsëri, Lumi tha me zë të butë, Ngjyra e yllit është rikthyer. Koha jote këtu mbaroi, Kaltra. Do të të shoh përsëri? Sa herë që shikon një ylber pas shiut, dije se po të përshëndes. Një rreth drite u krijua sërish dhe Kaltra u gjend pranë përruas ku kishte nisur gjithçka. Por tani gjithçka shkëlqente më shumë, bari, lulet, madje edhe qielli. Në dorë mbante një copëz të vogël ylberi si kujtim i aventurës së saj. Gjyshja e pa dhe tha, Ku ke qenë, vajza ime? Kaltra qeshi dhe tha, Në një vend ku çdo pyetje ka ngjyrën e vet, gjyshe. Dhe që nga ajo ditë, sa herë që bie shi, Kaltra rend te dritarja, shikon ylberin dhe pëshpërit, Faleminderit, Lumi. Unë do të ruaj ngjyrat, gjithmonë.